Aktori I famshëm I humorit si Fullau Myftari ose I njohur si Cekja është përfshirë në një aksident rrugor. Cekja në një intervist ka treguar detaje se si I ka ndodhur aksidenti. Mëteja I theksoi se aktualisht është mirë nga ana shëndetësore, por ka shimbur mesin. Isha në Itali në një koncert dhe mora makinën. Erdha nga rruga e Belshit, rëshkita dhe rash në një kanal. Kam shimbur pak mesin, të është e pa mundur. Tani jam më mirë, më ndryshe, u shpreha I.